Rea, unë këtë vit nuk jam duke ardhë në plazh. Pse? Sepse me janë kryuar striat e zona e vitheve dhe kam shumë kompleks të dalë kështu. Po për striat mos bëj panik, unë përdor Strianix. Pas fotopsova dhe unë pata striat të kuqe të zona e parkut, përdora Strianix. Duke aplikuar 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në darkë, është fare lehtë. E aplikon dhe pjesë ku janë shfaqur striat dhe do kesh rezultat me një herë. Okej, ta provoj? Strianixi është një mrekulli. Kam filluar ta përdor për striat e bardha. Strianix zhduk striat e kuqe të bardhat një herë për gjithmonë.